Si të llogarisim vëllimin e kuboidit? Ashtu si shtam, përqetjen e vëllimeve na duhet vetëm si përfaqja e bazës së objektit dydimensional dhe gjatësia me të cilën ai zgjerohet. Kuboidi ka një veti të veçantë, prej të cilës ai ndryshon nga kubi. Të gjithë brinjët e tij mund të jenë të ndryshme, si në shembullin ton. Dhe formula sërish na thot se vëllimi është si përfaqja e bazës shumëzim largesë. Ne na duhet të gjejmë si përfaqen e drejtkëndshit me brinjë me gjatësi 5 cm dhe gjerësi 6 cm. Për të gjetur si përfaqen e drejtkëndshit, përdorim formulën A shumëzim B, ku A-ja dhe B-ja janë brinjët e ti. Kemi se 5 shumëzim 6 na jep si përfaqen 30 cm katror, dhe ne e kemi zgjeruar këtë drejtkëndësh me 7 cm, duke formuar kuboidin. Për të gjetur vëllimin e kuboidit, mjafton të zëvendësojmë si përfaqen e bazës prej 30 cm shkatror dhe ta shumëzojmë me gjatësin që u zgjerua, pra 7 cm. 30 cm katror që shumëzon 7 cm na jep vëllimin e kubit 210 cm kub.